Pas të ekranit të televizionit të Uta, mirë mbrëma, mirë se vini në emisionin e portretit, ku çdo javë trokasim në dyert e personazheve të ndryshëm. Edhe sot kam trokitur në një dert të një ulqinaku që është afro 88 vjeç. Ai është Ilias Beci, i cili sot do na rrëfej mbi jetën e tij, mbi profesionin, mbi punën, mbi fëmirin e dikurshme. Unë së pare si fëmi, kam mësu mësim besimin islam në mejtep. Mejtepi ka kënë në bas gjamis të Krypazarit. Në moshën 6 vjeçare, vitit 1943. Kam mësu një 9 muaj, deri sa ka kënë bombardimi ulqinit. Bombardimi ulqinit ka ken me 7 nënor vitit 1943. Na ka mësu një hafis i Kuranit prej Gostivari. Kemi ken një rreth 40 fëmijë, varza dhe djel. Prej moshës 6 vjeçare deri 15 vjeçare. Aty na ka ndry hafizi, se bombet e para që kanë ra, kanë ra ke centrali, kena than vjetre, ku ka shprodhu rryma, aty ku ma von ka ken kinosala, edhe ne na ka ndry hafizi në mejtep, nërko ka ar daja jem, i cili e ka pa shpin për mi mejtep, afër mejtepit, 50 metrë, 100 metrë, edhe një rëshit Garana. Ai ka pas djalin e vetë me i tep, Hasan Garana është jetë, Allah i më shirof, kanë dek, edhe i kanë ra shjenë derës. Hidaje jenë, Recep Tëceta është jetë, edhe ai rëshit, edhe i kanë thanë hafizit, në shoj fmit, se egziston mundësia të shpakthejnë aeroplanet, prep. Edhe me të vërtet, mas gjys ore, unë nuk kam mujt në artë të shpije tu se e kam pas lerkë, më kam marrë daja edhe në shpijt ti kam shku, edhe jenë këthy aeroplanet. Edhe një bombe ka ra midis mejtepit. Midis mejtepit. Një bombe ka ra në mahal të re. Bombe tjera kanë ra në meraj, kena thanë. Që tishim në, aty në mejtep, mas kishin jartë të dy, në kishin kënë të gjithë djenë me varza të mitu. Kanë met vetëm 4 qoshet e murit mejtepit. E, shtu që kena pështu. Mas mejtepit më menën, në vitit 1945, kemi kënë generacia e parë që kena shku në shkollë filore. Atëherë kam pas moshën 8 vjeçare, edhe ka kënë shkollë 8 vjeçare, nuk ka pas ma tepë. Kam mësu, kam kry shkollën 8 vjeçare, edhe më nej nuk kam mujtë, kam pas mundësi me vazhdu ma gjatë shkollë, kam hy në zënatë, vitit 1953, si këpucëtarë. Zënatin e kam kry të daja i vetë. A i ka kënë këpucëta. Masi e kam kry 3 vjetë ashtë dashë me mësu, para dite kena punu zënatin, mas dite kena shku në shkollë. Ka kënë shkolla, ashtir shkolla uqenika u privredi, ose shkolla e ekonomisë. Tam zënatrit. Të gjithë kam mësu 3 vjetë. Tam zënatrit. Pustar, zdruktar, kamajer, kuzhinjer, tan profesionet trektare, berbere, gjithë profesionet ka kënë shkolla. Ku ishte ajo shkollë? Ku ka qenë? Ajo shkollë ka kënë shkolla vjetët te Kalaja, është pa një parking të shetje. Aty ka kënë shkolla e vjetër. Një piesë ka kënë 4 vjeçare, me kënë thanë shkolla filore. E atë
4 vjeçare tjera, ka pas, ka qenë shkolla ma nëllë, një obor, aja e kena thisë gjimnas. Por aja nuk a kena gjimnas, po ka kena filore, 8 vjeçare, shkolla vjetër, aty ka kena. E, ma si kam kryu zënatin, ma zhdash me dhanë provimin. Provimin e kam dhanë, ashtirë kooperativa këpustarve proletar. O Buqarska zadruga proletar është. Ka kënë qendër qytetit. Aty kam kënë 3 ditë me dhanë provimin për me fitu kvalifikimin për këpustarë.